Në pamje të parë mund të duket si një ndërtese zakonshme, e cila ka degraduar dhe po shkon drejt rrënimit. Por këto mure janë ndërtuar më shumë se 250 vjet më parë, teksa ndërtesa klasifikohet si monumenti kulturës i kategorisë së parë. Është shtëpia e familjes së Resajve në lagjen Dunavat të Gjirokastrës. E lënë më shirë të fatit, një banor që jeton afër kësaj shtëpie, tregon se askush nuk ka ndërhyrë seriozisht aty. Tani shtëton tani, këto kishin, duhet të kishin shumë nga shteti, po dorë s'kan vënë. Këto e kanë për mua, ndosha flas gabim, e kanë mësia si të vjedhin, të marrin të mbushin gjepin, nuk kanë hallë të bëjnë. Rënimi i mundshëm i godinës, përveç humbjes së jashtëzakonshme që përbën në termat e trashëgimisë, mund të jetë një rrezik serioz edhe për jetën e qytetarëve. Po këtu jemi shumë rrezikuar se kalon kjo vetë në kosta atje. Drasat i shikoj, ja ku janë drasat, bien kati, kanë her pas here drasat. Ky objekt është dëshmi e dështimit të Ministrisë së Kulturës dhe agjensive vartëse për ruajtjen e vlerave dhe trashëgimisë kulturore.